Jam ëmër Maltezi, dhëndris Ali Berishës ka mohuar akuzat që rëndojnë ndaj tij për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Flodiana Lala raporton se përmes dy avokatëve që e kanë kontaktuar, Maltezi ka mohuar akuzat. Ai pretendon se gjithçka është stulën politik ndaj tij, por edhe ndaj zotit Berisha. Ndërkohë edhe ndërtuesi Fatmir Bektashi ka mohuar akuzat. Të shtunën në mbrëmje me urdhër të spakut u arrestua Maltezi në aeroportin e Rinasit, pasi akuzohet për korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror dhe e pastrim të produkteve të veprës penale në lidhje me privatizimin e ish kompleksit Partizani. Ish kryeministri Sali Berisha akuzohet për korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror. GJKK-u ka dhënë masën detyrim parashiti edhe për ndërtuesin Fatmir Bektashi, për korrupsion aktiv i funksionarëve të lartë shtetëror. Ndërkohë KTTH në orën 13:30 do të mbahet seanca në gjykatën e posaçëm për Jamambër Maltezin, dhëndrin e ish kryeministrit Sali Berisha dhe ndërtuesin Fatmir Bektashi. SPAK pretendon se Berisha në cilësinë e tij si kryeministër ka favorizuar procedurat e privatizimit të ish kompleksit Partizani dhe përfituesi drejtpërdrejt ka qenë Maltezi.